Hasi zënë një pjesë të veçantë të Kosovës, jo vetëm për zonën gjeografike, por veçanërisht për kulturën e ruajtjen e traditave e zakoneve. Edhe në ditët e sotme, kujdes dhe vëmendje i kushtohet fesë, objekteve fetare e traditës së besimit fetar. Një shembull tipik është Sheh Mus Karavida, i cili jeton në Has së bashku me familje. Me fanatizëm ruan çdo gjë që e rrethon, që nga gjërat e vogla deri te kultura e besimit e respektimit të fesë. Padre Sbori, ju përshëndes. Faleminderit që keni marrë pjesë këto treva të Hasit. Unë quhem Sheh Mus Karavidaj, fshatit Mazrek. Prandaj këtu është vendi ku parë të mi kanë vazhduar këtë rrugën e tarikatit. Unë jem i katrin brez, edhe kjo rrugë është besimin ndaj Zotit dhe kumbit. Pra ndaj, mund t'ja spikoj disa gjona, si ju televizion keni dëshirë mi dit disa gjona elementare, të hyrja e teqës, kjo plakat simbolizon rrugën të cilën i kam në vazhdu brez pas brezi, përgatitja tyre, veshja edhe titulli, gjithat jenë tituj fetare. Bismillah Rahman Rahim dhe Gja Alevi. Na jemi Alevi, brez pas brezi Alevi. Jen gjithi mamët, jen gjaki profetit Alezem. Pasën e vinë piranët. Profetit i mamët dhe piranët nuk lindin ma. Delin me orën e mamën me diut. I mamën me diut i kemi duat, po akume s'ka arë. Pa vrëdoj, kjo hyrja e teqet. Në të vazhdojmë, gradualisht kjo është kretë, u bori teqës. Jeni duke parë dhe vetë. Kjo e të kapë. Fshati këfshirë, kjo është fshatë Mazrek. Oshtë dem baba dem autoktan. I teritorit Hasit. Përënda pashdojmë gradualisht dhe rrugën në objekin ardheqe. Ku një spikoj gjitha gjonët edhe ma elementare, rrugës e të arriku mështë të kinë, do të të rruga përshka e përcaktuar. Para se me hi këto kam një fund, e cila kjo simbolizon të gjithë ata brezët të parëmire cili kanë vazhdu këtë rrugën. Kjo është një guri cili se unë e baban e kom pas 11 vjetë dënuën për politikë në Golijetok. Golijetokja atërë gjithë jetën e kanë vazhdu duke shkullin gurë. Ka qenë shumë një ndërburgjët matë regjimit Serboslav, ka qenë një ndërburgjët matë rëzikshëm në Evropë. E simbol i babës është, kur më kalonë, të këmë dherë një fonton penqë i Ali Abaz. Allah Muhammed, Ali Fatima Hasan Hussein. Jarë zakonisht e kam kujtim, është shumë karakteristike. Masë në fjellën objekti këto, fetarë. Objekti fetarë kjo është, ja, në teqe, një parë besimtarë me i banët, njën të cilët e besimtarë ku lidhën beslidhën në mesë. Këtyre shetë, njënë shkon palë, shkon nga kraj djatë, njënë shkon nga kraj majtë. Dhe prandaj ritmi, javë për javë, dhe prëmë të bëhët zishri, kurse ne, sa ma hane që i dojmë, aty palën në të mdhaja. Ne i falëm në tarikat, ditën e vitën Baramit, ditën e kurban Baramit, lindin i Mahuban Liot, edhe Ashura. Të pjesë a parë, ku njerëzit vini në ritmet të tyre fetë, është hyrja ku simbolizon Bismillah Rahman Rahim, Edep Jahu. I bjen mirë sjellje, u sjell mirë, Edep Jahu. Shqip i bjen mirë sjellje, jashtë zakonisht. Kurse këto,
çdo ditë të premtë bëhet zishri. Kjo fonton është drejt për zhreti kjo ujë, kjo është për avdes. Mirat avdesi, bëhet zishri, këto është post i shejt. Këto ku jeni duke parë është post i shejt, edhe këto është Penci Alia, Allah, Muhammed, Ali, Fatima, Hasan, Hussein, edhe vinë 12 imamet. Duke filluar prej imam Aliut, dhe imami fundit, imami fundit, imami Mehdi. Akoma s'kan rrit, po veç me saktimin e Zotit, kur Zotit bën emra e do të vijë. Po kurse lutjet e ti i kemi. Pjesa tjetër, ka braba këtu vjen ona vrinit, ku këtë pjesën tjetër, ku jemi të përshirë shikuar, vjen zona pashtrikit, vjen zona gjallicës dhe sharit, dhe vjen fshatri planje, gërëzhëm, dhe vjen zona kufitore. Ne i thonë burini, mariqët, pogën, ajta, ata i të kojnë teritorit e Shqipërisë. Përse kjo është pashtrikit, zona pashtrikit, dhe e mani me më. Që gjitha ka qenë, si pseudonim zonës ushtarake dhe ushtrisë në darë Kosovës, ishë Gjoni Petrora dhe Gjomija, ale i këtë si e thash ma fora, është bjeshtë e gjallicis, ta ku i gjithë, kurse pjesa korridore, e lidhë shari dhe riko poshtë, ku lidhët nërë Soarik, është janë në përishë i pisajë i bukur. Tu të përtojnë tri rrimët e ajerit, vinë nga gjallica, shari dhe pashtrikë, dhe futën për rafshin e Kosovës. Mazrekës si banor, mund t'i thëmë bitë 200 ka shpijën, po ta shëmica janë në emigrim. Po, për i 200 shpijë pjazojmë maksimumi ka 5 banor. Për ku? Së në dikun nuk shka ma pak, po mesatarën pa mon 5 banor për familje. Kështu që ta logarisit në 200 dhe dhije sa pëdelë. Si fshas shëmica janë gjithë një mirën me zanat. Zanat i tyre ka qenë gjithë një sofra asjane ose buk pjekës. Shumica, po kolla shumica, si kemi profesionet ndryshme, kemi doktora, kemi profesora këti lagje që kanë kontribu. Si fshat, legjende këti fshati ka qenë Pjetër Bogdani dhe Pjetër Mazreki, që njifën lindja e këti fshatit. Flitët të dy të kanë kry shkollën, si pas donove që kemi donat i sëris, dy të kanë kry shkollën për prejt në rumë, e kanë lonë templin fetarë për flokin, kanë marra betoje Shqipëri, dhe e kanë njësë arsimit në Kosovë një njëvë. Teqja është një nga simbolet që karakterizon sektin të cilin e përfason Shej Musa, teqja shfrytëzohet për të praktikuar fenë e ritualet fetare. Një të tillë të veçantë e ka ndërtuar e ka bërë të jetë vend që bashkon shumë këtë këtij besimi Shej Musa. Kjo teqje është titulluar teqja e bardhë në Ballkan me durë të bardha. Ju mund të pyeti pse kështu? E vetë me institutën vetarën është dërtuar vetëm e duartë i mija. Pa ndimin asë me i banëme, asë dërvishve, asë ku i familje, vetëm e duartë i mija kjo objekt. Po është dërtu për shatë mune e qujtë të ishja barë në Balkan me duartë të barëla. Gjithë ka shkasheni vetëm për qëtën e duartëve është dërtu. Pa ndimin e pollit asë si cendë, asë latënive, asë familjarëve, asë kujtë. Kështë kjo pjesë tjetër,
Ne e qujmë pjesë, se mëse të kryet rritmet fetare, pa marë parasysh, dykur ka të shirë dhe mamën, mund të ri, dojë lutit e vetë, ashpirtuar, dhe dykur drituar, Allah o gjënë shënë unë. Po pas zicrit, jemi këtë pjesën tjetër, ku jemi matë lirë, se këto do të qenë pak cjellëshëm, e depja unë dhe më pas kujdesë, se këto i lutit, doa, të këbirët. Kurse kjo pjesën tjetër është ma lirë, atër jemi të është për relax, mund është mu relaxu, jemi ma lirë, mund është më bo një biset lirë. Kjo është kulti fetarë, në përteqët. Ja vrokinisht, gjithë shka materialet, se teqët kanë shumë materialet, kurse të pjesën tjetër është gjamia, allon jemi barabar të rejtë lami. Jemi gjithë bashkë në islam, ta mërë parasysh, cili sekti shërben, Allah, për prisi vetarë, ose partitë të tje, jemi në islam një. Bashkësia është diçka tjetër, kurse islami është islam. Simbolizon për gjithë një. Kjo pjesë, kurse kjo pjesë tjetër dalja, është mund të valdojë, tjetër është, edhe kjo është në kuadrë të fajë, shkojnë këtë për ditët, ku e thamë për ditët e festëve, që për popën janë të lirë, si cili marë të shikojë, të bëjë lutit e tyre, dhe i Zotit, kërinë rinë me të vetarë, kjo pjesë, kjo është vërë, i cili dhe këmë bo një fonton, këmë bo dhe të tonë, edhe këmë bo fonton, se ma shumë jam adhurë sigurit. Dhe gjithë shka shkini këtë e këtë adhore sigurit. Këtë shumisën këmë shku gjyra barë dhe gjyra guri. Nëse kjo pjesë atjeta këtën shërbimet për popull, banjët e tyre, atjera shkuzhina popullore, brapa, kjo pjesa e kësaj është për relaxin veruar, lëdoj, që do nga festat, edhe ta fetare apo familjare, kjo pjesë tjetër. Edhe kjo është, e të kuruar këtë, shumica është krejt me gurë. Ku je i pashtinuar ndaj gurit, pra ndaj edhe adhuron dhe e bën midja shpirë. Pasë një e mështë gurë, ja, edhe kjo është një fërtonë e bugur ati, ati është kërgjina, po fërë, ne, kështu, të në talë gjopë. Të lojloj, një shra për shumë njerëzit të dëshirët për pjekën e lëlloj, gjëra si pak dëshirët. Kjo është si një gjëtë, kështë një teritori është fejtë një zërë i takon këti objekti të tarë. Teqë. Pas përfundimit luftës, se këmë thashtë atëherë, përfundimit luftës ne kemë shkatëruar pa të mra, se është 9-0. Përfundimit luftës, edhe pra atëherë, na gjithë vaznija shkejshëm, unë kapër. Kurse unë jam përsi, si se më lusë e kësaj teqës, se baba ka qenë përpora të zavija, po kanë kry ritmet. Zavija, thajnë, dërvesht të cilit e kanë një kompetencë pak të makë vogë, se që, kurse teqëja simbolizon batitlishe, simbolizon teqëja ku i një përfinë që në dërvesht në banë, dhe mund të rritmet fetarë ato, pa marë parasysh, ku shka dëshirë, tërpet e të rriku për mështë të kipë, i për këtë, dhe të thëtë në qurë Shqipe, rruga shka i përse rrugë, përshka jonë, ka dëshirë, lukët për shpirtin një drejtu e Zotit, si profetet, ose si imamet, ose si piranet. Kjo ka rrugë, ka vazhdu brez, bas brezë, dhe të vazhdoj prapë. Këto gjithë mund një mojtë me mjetët dhe të nga, arsyja pse, si në islam, si tarikatit dhe shëriatit në islam gjithë mund kanë qenë bashkë. Po si ideologi, si bashkësi, nuk kanë qenë. Se ishtë sistemi sërboslau, asjerë
gjithmonë ka qenë në përgjekje të këtyre shëlerëve. Gjithë, se kanë qenë, e qështë kanë qenë se gjithë shëlerët, shumit atyre kanë punu për qështën fetare, po edhe komtare. Ma shumë idealit tyne ka qenë për qështën komtare. Nuk ka qenë e esenza, kurse sërbëslavizmi ka shku i ka njek, ka përgjek, mas ne e kam babën në rastin ku dënohet nga nga gjykata prezerinit, ishtë atërë Jugoslavis dënohet me 11 vjetë bërë, për i që në mardhonet Jugoslavë shqiptare 28-a. Ta kanë qenë 3 vjetë kumit, dhe mas 3 vjetë, 155 vjetë, atërë ishtë sistemi asaj kohë, ju thotë, dërza një harame, se nuk do të të bëmë asgjën. Por mas të ne, ata politikisht, gjithë internojnë, i dënojnë nga 11 vjetë në gërgjëta. Njim vit i man ka betëm nishit, kurse 3 vite e dishka i man në gënjë tokë. Dërvesh Demir Avdija, Adem, dërvesh Demir Karavitari, Adem Karavitari dhe nuk Karavitari. A 383, ata të cilit kanë punu për qështën kërëtare. Nga fjalla El Tëkbëjër, rrëth fjallia Teqe. Suko fjalla Gjem, nga fjalla Gjem, rrëth fjalla Gjami, të bimë. Gjdo kënë teqe, gjithë shka është bo, ka el të këbjër, të këbjërët këmë vënë, gjithë shka bo, si pështaj, si duat, ndaj ceremonit lutit që bënë, mos na veshja e dërveshve, gjithë shka bo, edhe nga fjalla el të këbjër, rrëta fjalla teqe. Tyrbet janë një vend i cili aj e ka përcaktu vendin, ku shkojnë bënë lutjet, për shpirtin e ti, paqa për shira lojnë qëmë për shpirtin e ti, sukur gjithë lutit tjere, ku bënë për profetët, edhe taj, se ajo nuk simbolizon diska tjetër, po simbolizon se ti shkon për respekt i bërë shpirtit, se i vetëmi shpirti është ku Allah i gjërëshnu, asë nuk është shekat a japë, asë nuk smuhet kur, asë nuk vdes, edhe kata merë nuk shjetë, është një elsirë, sekret i Zotit, në haski dominojnë, është një që a planesë ku, jo, është jo, ta është lunë pak, nuk lunë këmë ditë shka, o, shkojnë ka 2-300 vjetë qarët, gjitha. Po, ma vjetra, ku thash, e kemi babën poshtrit, me 1250 ka dominu në Balkan, ku piri, në qara gjip, Bekta Shriveli, ordon, vjen nga Turqia. Nga këshim, e këta piri, i në qara gjip, Bekta Shriveli, dhe venjet të thjerë. Këta, kjo është i ordin prej Turqish, prej Anadolu. Edhe për herë të parë, kërë qëtë në Balkan, flitit e 250. Po, tekstualisht, 1250, edhe për herë të parë, kërë ka arë po, ne i thomë baba poshtrik, a jemre në kohë sërrit sërtek baba. Edhe dominimi ti në Balkan, si pas urnit, ku thash, urnit pirit, se profetit, atër imamet, piranet, nuk lindin ma, veç me deri, vetëm imam Mediu, doa të kemi, po ja koma s'kardo. Të tjeret, ka përfundu, sukur fjalla Zotit, te vratë në zaburin, gjithi kononi, të në fjalli Zotit, kanë përfundu në dere ditët e gjykimit. Pas ditët e gjykimit, ndryshoj se doa të. E, kur vjenë Balkan, ka pasu urnë një pipirit, kur ka dalë Bosne për herë parë, kur ka dalë Bosne për herë parë, flitët 540.000 muslimani ka bon për herë. Tekstualisht, që kom has të hëllimtoj, 500, edhe bëhët në Bosnë, disa izaret bëhët, më thonë, ku shkoj njërës i mundi në 3-4 vene, bëhët, kemi në i thomë, sazi, bëhët në pashtrek në 2 vene, bëhët në Shqipëri, bëhët në Selanik, fjallë Evladi dhe Erbabi, gjitha të rikotët, në jemi Evladi prej kadrive, dhe të tjerë për Erbabion, Bektashi dhe ka një pak si sekret veçanë, ata të selin e zjedhin kosë, nuk shkon e vladi, e zjedhin për qita të i me i banëve. Mlidhen me i banët, mlidhen dërvishën dhe caktojnë, qële më i mirë dhe vendosin për shre. Dhe të tëllojnë, titlin babaj. Babaj, fjallë, babaj, të kërkët gjërshime, dhe mëllon, të mirët e kësoj dionje, kretë, milijevo, këtë popdhe në ka, është e vlad për qitë për shemën. Edhe paso një s'ka vetëm thire si babaj, dhe me të mirët e kësoj bote, nuk duhet ishtë. Për hajretë që për atë botë, që njëri në lutë të ceremonit të tali kërinë për atë botë, se për këtë botë jemi në safirë. E veçant kjo teqe është dhe nga vetë emrit Shëmban, e cila u ndërtua nga vetë Shemusa. Unë e kom titullu këta pak me një veçant,
e kumë të të lumin i titull të që janë barë në Balkan me durë të barëra. Shka vë të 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 kjo? Unë jam i vetëmi në Balkan, gjitha institucionet fetare, pa mërë si kisha, gjamija, teqa, një ndërtu mendimin e tjerëve, o të poblit, o ministris, o zë bashkësisë islame. Unë jam i vetëmi vetë me durë të mija. Asë një cent s'ko morë, asë nga vlasë të mija, asë nga dërëshë të hanët, asë nga me i banët. Nga së kushi. Për që atë punë e këmë të lutë që ja barë në Balkan me durë të parta. Kam bojë lutit e Zotit, o Zotit një mëmë, ta bojë një titull vetar, për gjitha ta besimtarët, pa morë parasysh, cëllit sekt i besojnë, ku kam besin një dyraj që ka të shirë, mundu të barë një rritë vetare, kam gjallën për islamin. Besoja, besim është i lirë në Zotit. Dita e Halvës është një ditë feste që i bashkon besimtarët për të kremtuar e për të shkëmbyer bisedat të këndshme. Tradita e Halvës i ka largë rënjët e më pas të trashëguan nga brezi më brez që nga viti 1953, ndërsa veqohe dita 5 maj për të shënuar si ditë veçantë. Gjitha titoj fetarë pa marë prasysh imam ose shej dërvish me i banë, ta e në titoj fetarë, përse me i banë është beslidhja mes shejt dhe me i banëve. Njënë në të aspektin e përflasë në të aspektin fetarë, njënë ndër ata të cilët e boni një beslidhje mes shpirtit si person dhe a i si individ. Kurse trashëgimi e kësaj ka mbetë qysh prej dërvish avdis, i cili pasë me ndru i jetë, i thotë të birit, dhe a i ka që me profesion njajtin me titull dërvish, edhe kalon të rashëgjim Aldan me 5 maj, i thot, biro, unë do t'ikin nga kjo bot, e ki se lomi, i thot, me që shemi bete, se në rionin e hasit ka te që sa dush, po dhe, edhe shëriati, edhe të rikati praktikohet të treva, që është lasht. E kemi për shumë lëkuat që është praktiku për vitit 1250 në kone babë Salis e Ftek Babës, babë papo shtrik që dhe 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 e katit dhe këtashti, barën të trive. Edhe aji thot, miro dhët e ki, ti loj disa gjone që unë i pijiki për kësoj bote, ti e ki të rëshëgjim dhët me 5 majnë, me mbaru avull dhe mi shkip poplik. Edhe e dyta mi qurë dhët që me medit gjallë marë më mlasë, nejse jam roktarë. Kjo ka qenë edhe, tash kjo prej 53-ës kjo regullish me 5 majnë festuat. Brez pas brez, është vlaj 4, me titull dërvesh njëjtit, është dërvesh Azizit, kurse unë e këmë kallu me një titull pak më të lartë, është titull shejt, edhe jem njëjtën rrugë dhe prandaj kjo ditë festohet rregullisht. Qytetarët që ardhen në këtë ditë feste me nostalgji dhe emocion treguan për historinë dhe kohën që e kalojnë aty. Ne në këtë dy vend gjithmonë në këtë ditë 5 me 5 maj vinë këtu sepse dervish Avdia këtë ditë e ka sheju vetë që është hynore të vetën se përpara kanë pas problem se kufiri kur odas ka mujt me shku mate me shydi vetë shpirtërorë të shej islami. Shej islami është në fshatin Kolec të Pashtrigut ku s'ka mujt me shku ma, e dini jo ma komunistët të ri, jugoslavët, atjere serboslavët, në qitën kufinin aty ku nuk u dasht që i nadajten shpirtërisht, nadajten edhe moralisht, por morali shpirtëror i kësaj familje, i qeshtis komtare,
edhe fetare dhe qeshtet hynore gjithmonë kanë qenën dera hapur edhe shpirt bardh, po ja që e fitum lirin, po gjithmonë jemi krenar për dervishet shqiptarë, për vekilit, sigurisht dervish Avdia, se gjithmonë e kanë lutë madhin Zot në gjuhën tonë bekuar Shqip. Edina dhe Babloki ata gjithmonë jenë lutën në gjuhën tonë shqiptare që jemi krenar dhe që jemi nga hasi i shumë betegjive, i tyrbeve, pikrisht jemi në mujnë ku ne thomë që i thotë Babloki gjithë këta burra në për tyrbe digjet nori, dhe mundën digjet nori i shpirtit hynor, sepse ne e lutim të madhin Zotë Shqip. Dhe jemi krenar që jemi shqiptar, ka qenë Babloki dërveshat, dërvesht në burgën e Goljo Tokit. Ati kush ka qenë Goljo Tokit? Ka qenë qfarë rosja e burrëve shqiptar, po ju ka, dëmonën, i ka qëndruë, edhe ka qenë ma karakteristikë se pasa arës se nga Goljo Tokit, Babloki ka lindën. Mas 6 vitëve. Pardon, faleminderit shumë. Respekt e nderë rënoft Shqipnia, rënoft poplë ju në Shqiptarë. Shumë e rënoft Kosova. Faleminderit shumë. Në emët shëqatët dalën nga lufta degët në Prizren, sëtë kemi pas tonë ftes edhe falendrojmë shemusë që nga ka thirë, por kemi pas edhe një detyrë. Shtatorën e dëshmorit komisë që nënë ka jërë sinanit të kemi pas tëtë me vendidi me qo dhe nuk kanë mujtë me ata shokë. Ashtë në pytje që babën e shehut e kemi pas burgosën politik, ka qenë në burgën Pankeq, Goljo Tok, jemi krenar që kemi pas edhe që kemi këtë familje. Ashtë familje patriotike edhe nanën e këtë brarë këtu nga armishtë. Dëmëtur që i në kanë dëmëtur, njërë gjakpirësa të Serbisë në kanë bëngë të gjana, për na jemi kënashtë që jemi këtu të lirë edhe kemi kësi objektës edhe kësi njësë. Po sa i përket unë si dërvesh i mbikëtyri, ndërsa këtë vlajë më thënë shejë, është në Gjermani, ndërsa unë jam një sësos këtu, i bëjë izmet teqës edhe gjitha ta që ka vinë që vinë njerëzit, sa i përket unë rikë të gjithë mojnë edhe i mirë mbaj. Për ndryshë jëmë edhe veteran i lufës, po, jëm ka në brigade 125 vrinit, edhe jam amë si veteran, po edhe i përkas e fejës, për du më thonë në tarikatit veteran i lufës. Ju njerëm ju përshëndes juve, stafit ju, gjithën që keni marë pjesë në këtë të bim, ju është falendrej për zemërsisht edhe gjithë shqiptarë ka jonë, ti përshëndes, i shola për të mirë gjithmonë. Yeah.
tradite dhe lishardie i njëse. O në përshirë ku jetë vladie i njëse. Atecia pasi e nure, fele kome bo me pramure, tebe kome preje pere në dijese, do qenë rrugën hadrëti alise. Tebe kome preje pere në dijese, do qenë rrugën hadrëti alise. Shpirti ty në gjithë pos drite, ta dërveshje në tradite, që lakë shumë për fjellë e kande, o ishë për blejë ty e modi e zote, që lakë shumë për fjellë e kande, o ishë për blejë ty e modi e zote. Në mazrek tradita holës, kjo tradite dhe lisham dhjese. Por në përsheku i të mnadise, kjo tradite dhe lisham dhjese.